Ja ku jemi rikthyer përsëri së bashku të dashurmiq në këtë moment të interesant, do të jemi me një mikesh e cila tani më është bërë gati, ka marrë me vete edhe dorezat e boksit për një debat konstruktiv, pra na bën më të lumtur puna, pra të qëndrojmë dhe të punojmë dhe të fitojmë para apo të shkojmë me pushime. Me brazilianën me vete. Kemi Aurela Galliun, mirë mëngjes, mirë se ke ardhur në program. Mirë se ju gjej. Si gjithmonë është kënaqësi, kësaj herë temën e kemi zgjedhur pikërisht dedikuar ndoshta edhe periudhës verës, jemi shumë pranë, por më të kapi stresi. Jo, më po shifja me çfarë kishte kombinuar këpucët, për pashje pas ka kombinuar me fushën e orës. Në po, ndoshta edhe me ndonjë gjë tjetër. Arjoni me syrin e vetë detajist i kap këto elemente, po tjetër çfarë vumre? Jo, nuk ka që vumre, dhe fakti që është shumë pozitive sot, më duke se debatit dhe jetë me të vërtet të interesant. Ndoshta e ka nga që i ka ndarë flokët në mes. Po, po më rritë mbaj luket. Mirë, mos flasim vetëm për Aurelën si person, po flasim për të si një profesioniste e fushës, sepse ka ardhur për na treguar pak të paktën sipas këndvështrimit të saj se si është më mirë ose çfarë na bën më të lumtur, të punojmë dhe të fitojmë para, pra paraja apo pushimet. Unë gjithmonë jam për të gjetur një balancë jetësore. Nuk i preferoj shumë njerëz që vetëm punojnë, bëhen manjak të paras. Dhe nga ana tjetër harojnë gjitha kënaqësitë e jetës, sepse unë mendoj që jeta është jep dhe merr në të njëjtën kohë. A nuk mendon se jeta është me faza, duhet të ketë jetë në momente jeta kur duhet punosh fort, edhe mundet edhe t'i harosh pushimet, sigurisht mund të ketë periudha të jetës që mund t'i shijosh pushimet fal fatit që punosh. Jo, nuk e mendoj këtë, sepse nëse në qoftë se vetëm do punojmë, do harojmë që po jetojmë edhe unë mendoj që nuk jam kaq tradicionale sa njerëzit që thon tani je i ri, vazhdo puno sepse ke vullnetin, ke forcat edhe patjetër që tani mund ta vësh jetën përpara. Është vërtet që janë disa faza të jetës ku njerëzit janë më të predispozuar për të qenë kujdesshëm, për të mirëmbajtur punën e tyre, dhe pra për të shërbyer asaj, por absolutisht për të heqë dorë nga gjërat që sigurisht sjellin balanca në harmoninë e tyre midis të qenit i lumtur, por nga ana tjetër edhe i rëndësishëm apo i vetdobishëm. Shiko, puna ama është punon, fiton. Jo për të kundërshtuar a priori, se nuk do ta bëj bisedën të tillë, se për ndryshe na vërtet mami jot, po. Edhe mami ime, edhe mami jote. Do të qeshur tani me siguri. Mama. A nuk mendon se njeriu duhet marr kënaqësi nga ajo që i jep kënaqësi? Dhe nëse jep kënaqësi puna? Patjetër, është një diskutim shumë i gjerë dhe janë disa faza gjatë këtij diskutimit që ne duhet të ndalemi dhe t'i prekim. Për mua është shumë e rëndësishme të punosh. Pra, të jesh njëri i dobishëm për veten, i dobishëm për të tjerët. Sigurisht që nuk mund të rish të presësh që gjërat të vinë rastësisht në jetë. Ju jeni këtu sepse keni punuar fort, krahasuar me të tjerët që ndoshta nuk janë. Jo, mama Ariola, ç'është e vërtetë. Edhe mirë, patjetër Ariola ftoi dha një mundësi, pastaj përgjatë kësaj ishte le të themi imazhi jot, këmbgulja jote, jo. Persistenca jote në lidhje me punën, kështu që nuk ka shanse. Ajse, kemi kapur me humor. Mendoj që ke fituar pik për faktin që je në krah të Ariolës, kjo nuk diskutohet. Po, dishim që po. Jo, e kemi kapur me humor sot bisedën. Ne kemi bërë shumë bisedë të këndshme. Por megjithatë është shumë e rëndësishme që njerëzit të kuptojnë vlerat e vërteta të punës. Sepse sigurisht që për të ndërtuar një status dhe për të qenë sigurisht njëri i lumtur, duhet që të gëzosh së pari një kapital të konsiderueshëm, pra që të jetosh pa i kërkuar prindërve në këtë rast, të jesh pjesë e një konteksti social në punë që përsëri është shumë e rëndësishme sepse ti aty kupton vlerat e tua, kupton kush janë ambicet e tua për të ardhmen dhe sigurisht që bën të mundur që të rritesh profesionalisht, por edhe si individ më vete, duke u krahasuar me të tjerët, duke marrë gjërat më të mira nga të tjerët. Por nga ana tjetër pushimet, mënyra se si ne e organizojmë le të themi kohën tonë të lirë, kohën në cilën e duam të argëtohemi është tjetër gjë. Pra mund të kesh para, jo shumë të madhe, mund të jesh njëri një stres normal, por mund të kesh mend dhe duhet të dish të organizosh pushimet, të cilat të motivojnë ty të kthesh në një sezon të dytë për të punuar edhe më fort. Për të bërë pak më serioz, cilat janë problematikat që mund të hasin njerëzit, të cilët fokusohen vetëm tek puna nga ana psikologjike, flas? Njerëzit që fokusohen vetëm në punë, a priori nuk janë shumë sociale, sepse janë të fokusuar për të bërë sa më shumë lekë, janë të fokusuar sigurisht për të rritur standardin e tyre ekonomik, edhe kjo bën të mundur që të përjetojnë shumë pak lumturi në jetën e tyre. Sado, a dini kush është shenja horoskopit më dhënë pas punës? Ujori.
Jo, Britsjapi. Britsjapi, të frikshëm. Jo, se janë të frikshëm. Jo, të frikshëm për punë në sensin. Po, e vërtet e janë shumë punë. Shumë të dhënë bashkë. Ti ç'është një? Është e vërtet, është e vërtet. Është këta. Është kënë. Është kënë. Është kënë. Është kënë. Është kënë. Është kënë. Është Kisha surpriza, unë jam ujor. Ujori. Mirë, tani rrim pak serioz, ju lutem. Pa tjetër, si kur tishtë e blizjat për djallë. Nisa, po thoshim që njerëzit edhe në pas punës? Po, njerëzit edhe në pas punës, sigurisht e harojnë gjërat e tjera të rëndësishme, harojnë familjen. Ka shumë histori, kryesisht me njerëz shumë të pasur, që vinë të referuara edhe nga profesionistë të fushës, sigurisht. Ajo çfarë këta persona bëjnë kur fokusohen në para, harojnë rolin e tyre të prindërimit të familje, përkushtojnë shumë pak tek fëmijët, harojnë rolin bashkëshortor tek partnerja, përkushtojnë shumë pak. Mirë, mund të jenë të dyja gjinit, ëh? Dhe po të gjithë pra, okay. Po flasim për të gjithë ata që e kanë mendjen te paraja. Po pra, po mos në këtë rast mora një mora rastin mashkull, po sepse thash raste që janë referuar. Rastet mashkull i merr shpesh. Tani unë kam pak femrat pikë të dobët edhe them publikisht, kështu që i dua dhe do t'i mbroj. Okej, kështu negativet janë meshkull, vazhdojmë. Dhe sigurisht që kemi histori të dëgjuara ku vajzat ose djemë brënda familjes kanë arritur të përjetojnë problemet të mëdhaja psikologjike, por nuk janë evidentuar në kohë, ndoshta në histori ku jetojnë me njërin prind në këtë rast, që mund tjetë mashku, sepse gjithmonë ka qënë prioritet leku, gjithmonë ka qënë prioritet puna, dhe kanë haruar detyrat e tjera në familje, dhe kanë haruar se mungesa e dashuris, mungesa e përkushtimit të këfëmijët sjellë problemet të tjera. Pra dua të them që nëse një njeri punon dhe shikon vetëm paran, harron të zhvilloj rolet të tjera që janë shumë të rëndësishme në shoqëri. Ne nuk mund të bëjmë dot pa një rol social, pra nëse nuk jemi social do të jemi të mbyllur, do përjetojmë problemet tona, nuk do kemi mundësi ta shikojmë jetën në një dimension tjetër, nuk do kemi mundësi ta argëtohemi, e njëjta gjë ndodh edhe brenda kontekstit të familjes, i cili është një institucion shumë i rëndësishëm ku duhet dhënë një kontribut shumë i madh, por kjo nuk mund të jepet me pak kohë, me një kohë të reduktuar me çonit part-time në familje. Në familje duhet që njerëzit të përkushtohen në orarin e plot, ose ndoshta nëse nuk kanë mundësi që të jenë gjatë gjithë kohës aty, sepse sigurisht njëri prej partnerve duhet të përkushtohet më tepër në punë, në oraret ku fëmijët janë prezent, mendoj që duhet të jenë më shumë të vëmendshëm dhe të qëndrojnë sa më gjatë me ta në këtë pjesë ku fëmijët janë të lirë për të bashkëvepruar dhe për të mos krijuar problematika të tjera. Në vende në zhvillim, sikurse është Shqipëria, ndonjëherë duhet në thojza të shesë shpirtin djallit duke kushtuar orë të tëra punës. Në një situatë të tillë, çfarë duhet, si mund ta organizojmë ditën që të bëjmë pak kohë për veten tonë? Në fakt kjo varet shumë nga puna që ne zgjedhim të bëjmë. Shpesh edhe mua mish më thonë ti vetëm të punosh. Sa e domosdoshme është që përgjatë 24 orëve ti të marrësh qoftë edhe një pushim të vogël. Është shumë e rëndësishme. Për veten tënde, edhe ti kushtosh kohë vetes tënde. Prandaj unë thashë që ne nuk duhet jemi manjak të lekut, sepse në qoftë se do t'i përkushtohemi paraz dhe të ardhurave ekonomike, sigurisht do mendojmë ta shfrytëzojmë edhe minutin e fundit. Por ne si profesionistë sugjerojmë që dita të jetë e organizuar mirë, në mënyrë që brenda një 8 orarshi të rëndësishëm të ditës, të ezaurohen gjërat më të rëndësishme që njerëzit. A, si kur ti ishin vetëm 8 orë të shkreta. E di, jam njësoj si ti. Është të rëndësishme që njerëzit të mund të mbyllin të gjitha marrëdhëniet që kanë me punën. Sepse mbi ngarkesa, lodhja do të bëjt mundur që të reflektohen të kata ndoshta jo aktualisht, por vitet më vonë problematikat të tjera që mund të lidhen edhe me problemet shëndetësore, fizike, por edhe... Aurela, për t'jardhën në ndim, ndoshta njerëzit që janë duke na ndjekur në këto momente dhe fatkeqësisht jetojnë në kushte të cilat i detyrojnë të bëjnë ndoshta edhe më shumë se një punë dhe që ai tetorarshmi të vërtet nuk është realistik, po shkon edhe 12. Si mund ta kuptojnë ata që janë në një fazë ose në një vorbull pa kthim mbrapsht dhe janë fokusuar vetëm te puna duke e kaluar dhe atë nevojën ekonomike, po duke u identifikuar vetëm me punën dhe jo më me jetën jashtë saj? Shiko, deri tani po flisnim për ata që kanë mundësi të bëjnë shumë para dhe këtu ndahemi pak në pjesën e analizës, sepse ne e dim shumë mirë që Shqipëria është një vend që nuk ofron paga
të mira, të kënaqshme, pra nëse një individ do të bëjë një punë. Dhe sigurisht ata që kanë familje të mëdha, por mund të kenë edhe njërin prej partnerëve apo ndoshta edhe bara të tjera që mund të vinë mbajtja e prindërve të bashkëshortit apo të gjithmonë të bashkëshortit, domethënë. Jo, edhe të vajzës, kupton, por përgjithsisht femrat shkojnë në shtëpinë e burrit, e kupton? Dhe kjo është tradicionalja, por ka dhe nga ato që mbajnë edhe prindrit e tyre sigurisht nëse janë vetëm një fëmijë familje. Dhe në këtë rast, nëse bara bëhet më e rëndë për të mbajtur disa persona, sigurisht që do të duhet më shumë punë, më shumë këmbgulje. Në rastet të tilla kur niveli ekonomik nuk është i duhuri për le të themi për të pasur një jetë normale, sigurisht që unë sugjeroj përpara se të zgjedhim të japim më shumë prioritet qefit, duhet të zgjedhim të punojmë, por edhe kjo ka le ta themi një kufi, ka një limit. Njeriu duhet të di që nuk duhet ta mbingarkoj veten më shumë se ç'duhet, më shumë se ç'mban, sepse jo gjithkush është i prirur që të përballojë një ngarkesë pune. Ka njerëz që realisht ndonjëherë ne i quajmë në thonjza kafsh pune sepse realisht punojnë shumë dhe kanë shumë vullnet dhe arrin ta përballojnë. Po ata që nuk e kanë energjin, nuk e kanë mundësi, nuk e kanë potencialin edhe fizik për ta bërë këtë gjë. As fizik, as mendor. Sigurisht këtu duhet vendosur disa prioritete. Nëse ne e dim që do të cënohemi nga ana psikologjike dhe shëndeti fizik, atëherë duhet zgjedhim një rrugë të mesme. Ndoshta duhet të bëjmë realisht një punë dhe duhet kursejmë pak më shumë në familje, duhet të sigurojmë në familje le ta themi një nivel mesatar jetese dhe të mos pretendojmë që t'i kalojmë ato çfarë kemi mundësi të marrim nga jeta dhe nga ana tjetër mos të strapacohemi dhe mos forcohemi kur e dim që pasojat do të jenë diku, sepse sigurisht në momentin që ti do vendosësh një standard të mirë ekonomik, pastaj atë standardin ekonomik do duhet ta shpenzosh me kurimin që do t'i bësh vetes për problemet që mund të shfaqen, që është e vërtetueshme edhe përmes studimeve, por edhe shkencërisht që mbi ngarkesa mendore lë pasojat e veta. Biseda kishte dy fytyra medalja, pra puna dhe pushimet. Por nga ana tjetër nuk mund të jesh i fokusuar edhe vetëm tek pushimet, sepse i bie që ke një problematik tjetër, nuk po i fokusohesh dhe jetës reale që është e përbërë nga një punë, apo jo? Po, unë nuk mendoj se kemi të gjithë mundësinë që të jemi me pushime, do donim gjithë të ishim gjithë kohës me pushime, por e kuptojmë që kjo është shumë e vështirë. Po, të ishim gjithë kohën me pushime, s'do kuptonim vlerën e... Vlerën e vërtet jetës. Do thoshin, haha, me zi presat 15 ditë e punës. Punojnë qika. Ka shumë nga ata që ndoshta vinë nga familje që janë realisht të pasura dhe sigurisht që deri në një stad të jetës, sepse njeriu funksionon me stade, deri në një stad të jetës nuk e shikojnë të rëndësishme fare të punojnë. Por kam njohur njerëz të tillë dhe ma beson nga brenda janë bosh. Pa tjetër, unë realisht do të thoja që ne njerëzit funksionojmë në bazë të ligjit kompensimit. Pra, atë që nuk e kemi e kërkojmë. Në rastin konkret, njerëzit që nuk janë të lidhur, nuk kanë një marrëdhënie pune, po kanë parandë dhe mund të bëjnë çfarë të duan, vjen një moment që edhe ata lodhen me ato lloj jetese. Dhe sigurisht ose njeriu vjen në jetë për një qëllim edhe për të përmbushur shpirtërisht për veten e vet, nuk mund të parazitojë gjithë jetën. Gjithmonë jam me idenë që fëmijët që në familje duhet të edukohen dhe duhet të orientohen jo drejt të dënit një siguri jetese që nëse nëna dhe babai kanë të ardhurë ekonomike të thonë që ti jetën e ke të sigurt. Duhet gjithmonë që le të themi këtë gjë t'ja mbajnë të fshehtë fëmijëve sepse duhet i nxisin ata të punojnë sa më shumë. Asnjëherë nuk të gjen diçka e keqe nga puna, por çdo gjë ka limite dhe ka balanca jetësore ku njeriu duhet të përqendrohet edhe tek vetja, edhe te familja dhe te shoqëria. Pra flasim për atë optimalen e mundshme. Sa ndikon kjo situata e të qenit gjatë gjithë kohës të fokusuar tek pushimet për ata që preku ariola që i kanë këto mundësi nga ana psikologjike? Janë njerëz të shëndetshëm nga ana mendore, ata të cilët ndoshta nuk kryejnë një, le të them, një rrugtim të shëndetshëm të jetës, pra punë, shkollë ose më saktë shkollë, punë dhe më pas sukses? Nuk e ndajmë dot, le të themi që realisht mund të kenë probleme psikologjike dhe nuk janë të shëndetshëm nga ana mendore, sepse ka njerëz që realisht nuk janë të prirur për të punuar, por kjo nuk do të thotë që nuk ndjehen komod me jetën që bëjnë, ëh? Përgjithsisht ne themi që njerëzit duhet i marrin të gjitha kënaqësitë e jetës. Por dikush e ka mundësinë dhe është të rritur ashtu, varet se si është edukuar, sigurisht që nuk i bën përshtypje. Ana tjetër, të cilën unë e shikoj si profesionist, është fakti që nëse ky person nesër do të shkojë në punë dhe ndoshta mund të shkojë në moshën 30-35 vjeç, sa i gatshëm do të jetë, pra që do të gëzojë të gjitha ato skillsat që ne i themi aftësi profesionale për të menaxhuar marrëdhëniet në punë, për të menaxhuar programet e duhura të punës dhe për të qenë një njerëz
i kulturuar me këtë lloj procesi shumë të rëndësishëm që duhet gjatë gjithkohës të bashkëpunoj me anë profesionale por edhe me njerëz të tjerë që duhet të ndaj detyra. Pra, le të themi që këta njerëz e nisin karrierën e tyre pak më vonë. Mund të jetë një karrierë shumë e suksesshme, jo? Mund ta nisësh vonë, të jetë e shkurtër, por të jetë e suksesshme. Edhe ka patur raste. Po, ka plot, por nuk e ndajmë, nuk mund të themi që ata që realisht janë të prirur ndaj qefit, të bëjnë qef mund të kenë probleme. Është e vështirë pak cikli përshtatjes, asgjë. Mbas pushimeve, të gjithë njerëzit përjetojnë një ankth ndaj rikthimit në punë. Dhe e kam dëgjuar të paktën nëpër artikuj rrjetet sociale. Jo, nuk besoj se lastohen. Ekziston në vërtet ky stresi post pushime, pra rikthimi në realitet? Ekziston dhe ne kemi diskutuar edhe këtu së bashku. Ekziston sepse varet se si janë menaxhuar pushimet, varet se sa kohë është dashur që të qëndrojnë me pushime. Unë kam thënë, njerëzit kur, domethënë, nuk kanë një program tyre, nuk janë të organizuar, shpeshherë janë të prirur që të presin ditën edhe në një ditë të bëjnë shumë gjëra ose në 10 ditë të jenë të çorientuar, nuk kanë ditur çfarë kanë bërë, nuk kanë marrë qetësinë dorë sepse pushimet e tyre nuk kanë qenë të organizuara. E pasi pushimet mbarojnë, ata janë më të lodhur se para se të shkojnë me pushime. Por plus fakti që ndikon edhe kjo, nëse ne jemi me pushime tani, kemi kryuar një cikl të shkurtër për shtatje me ato qetësin që kemi marrë aty, me kënajësit e pushimeve, të qënit fri, të bërit qëfar të duar shti. Duke kryuar një mini rutin të re. Exakt, heqja dorë nga disa përgjësi. Dhe pastaj kur ti kujton që të nesër me do kthesh dhe të shkosh në punë. Unë kam dy fëmijë. I kisha lënë te mami. Isha kaq mirë. Unë thua ti seriozisht do shkoj në punë sot edhe sigurisht që ditët e para pastaj të rikthimit nga pushimet në punë janë pak të lodhshme, me më pak motivim, njerëzit nuk duan të punojnë, vazhdojnë mendojnë akoma për pushimet. Është diçka psikologjike. Prandaj merr njeriu 15 ditë pushim, 2 ditët e parë dhe 2 ditët e fundit i shfrytëzon për të marrë veten nga pushimet dhe fillimisht për të bërë gati. Dhe 10 ditë të tjera i shion ashtu siç janë për të kështu do bësh ti Arion? Jo, po na mbetet edhe një, se ishin 15, 2 dhe 4, edhe 10 janë 14, ta okay, thash kjo ditë patjetër që po. 10 ditë të fundit të programit, Aurel është hera e fundit që je me Arionin në këtë sezon televiziv, se... Do na lëri. Do na lë Arionin, do jemi bashkë 2 javët e fundit. Tani s'ka kush më gëcmoj mua këtë. Jo, mund të marrë telefon gjatë puntatës live. Dhe gjatë ti, dhe se do në fundin zjerë, brirët e mija të djallit, mund të bëjt? Jo. Asë me ndoj se i ke njëherë. Me ndonë gabim. Aurel, të falenderojmë shumë që ishe me ne sot. Dy temat e fundi, sigurisht do t'ja dedikojmë pushimeve verore edhe të gjithë atmosferës të bukur që kryohet për gjatë kësaj stine të mrekullushme që bekuar qofës që është me ne. Ndërsa, me Arionin si do përshëndeteni sot? Si që përshëndetemi qdo erë, jo. Nuk e tregon Arioni publikisht, po pasi kamera të fiken, ne do puthemi. Deklarat e fort, Aurela Gariu, puth moderatorin pas kvintave. Ku ka më bukur se të puthësht, falësht dëshuri... Jo në ko korone, të lute. Ama, po tim ke puthër mua në ko korone. Ja. A temi pak të. Bashdojmë në pak... Ika, unë pashtu, ka në shimi.